Zbrëm bukur java artistike studentore të nderuar televizikues dhe ne pikërisht për këtë temë do të flasim tani me Alba Muçolli Dehiri nga Universiteti Haxhi Zeka në Pejt. Njerit Alba është edhe profesoreshe pianos. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në studio. Mirëmëngjes Arketa, mirëmëngjes Agra, mirëmëngjes gjithë shikuesve të radio televizionit të Kosovës. Faleminderit shumë. Kemi nis mbrëm, siç e thash, bukur me tinguj, me melodi, javën studentore këtë vit me prezencë fizike ndryshe nga vitet e kaluara. Po, më në fund. Në vit i kaluar se. Po, mbrëm do të thotë ka fillu java artistike studentore, është një eveniment që organizohet nga Fakulteti i Arteve të Universitetit Haxhi Zeka. Për herë të parë ka fillu do të thotë zhvillohet në vitin 2018, si vjet është edicioni i tretë që po mbahet. Vitin e kaluar, do të thotë në vitin 2020, nuk ka pas mundësi për shkak të gjendjes pandemisë që na ka gjetë të gjithëve. Nuk ka mund të realizohet, mirë po kjo nuk do të thotë që kemi lënë studentat pa aktivitet koncertal. Vitin e kaluar qershor është mbajtur një koncert virtual, do të thotë që është shfaq në për rrjetet sociale. E bëjmë mend që kemi pas përmend, po e po, kemi. Po, po. Kështu që si vjet, faktikisht java studentore po rikthehet fuqishëm edhe bukur, dje është mbajt koncerti i parë, do të thotë ka në koncertin e parë janë prezentu klasa e klarinetës dhe e saksofonit, më falni. Do të thotë klasa e profesor Fatbard Gashit dhe profesor Dardan Gjinollit. Ishte një koncert i bukur, vlen të përmendet do shta edhe pjesëmarrja e profesorëve mbrëmë. Ishin dy pika, do të thotë ku ishin edhe dy profesorët të involvuar në formacione kamertale së bashku me studentët e tyre. Kështu që kështu, ishte një mbrëmje e mirë të ardhur për publikun. Një javë me tri koncerta, apo jo që mbahen në pesë, po flasim për Universitetin Haxhi Zeka, pra që ja tham që i keni disa drejtime të instrumenteve ku studiohet atje edhe të sologënimit edhe të pedagogjisë muzikore. Po, po. Kështu që ka edhe disa studentë, shumë studentë që studiojnë për këto instrumente. Pra, ideja është që atë që mësojnë gjatë kohës së studimeve në klasë ta shfaqin para audiencës, apo jo është një praktikë shumë e mirë edhe për ata. Do të thonë ajo është elementi kryesor që duhet më ofruar studentëve para qitjes skenike, sepse për atë specializohen. Në njësinë tonë akademike do të operojnë dy programe, është programi pedagogjik dhe programi instrumental. Në javën artistike janë të involvuar të dy drejtimet, për arsye se është, do të thotë, në mbrëmjen finale merë pjesë edhe kori, ku e kemi aty të involuar edhe programi pedagogjik, studentët nga programi pedagogjik. Për ndryshe, sonte është natë mbrëmja e dy, do të thotë, ku është një koncert... A sot keni kombinim? Po, sonte është kombinim, sonte do të merë pjesë klasa e solokëndimit, e trumpetës, e flautës, e pianos obligative, jo pianos lëndë kryesore. Do të thotë kështu me radhë, nesër është mbrëmja e tretë ku merë pjesë do të thotë kori dhe orkestra fakultetit, gjithashtu do të paraqiten studentët që kanë marë vende në gara ndërkombëtare që janë zhvilluar së fundit tash muajin e fundit, dhe po ashtu në bazë të bashkëpunimit institucional që kemi me Universitetin e Prishtinës dhe Universitetin e Arteve të Bukura në Tiranë, do të thotë kemi edhe dy orkestra musafire nesër do të thotë në mbrëmjen e tretë. Pra, jo është koncerti tamam koncert, kështu që zgjat apo jo, nuk është koncert thjesht shkollor obligativ. Jo, jo, do të thonë llogarisim dikon rreth 1 orë gjys program me musafir, po me numër të limituar, duke respektuar masat anti-Covid. Tash nuk po lejohet 50% të kapaciteteve apo jo të sallave. Po, me këto vendime të rrisë. Po, kështu që tamam koncert. Në teatrin Izrael Begolli, do mbrëmje do të thotë 3-4 pres prej orës 6. Fillojnë koncertet, po. Si shkoj mbrëmje, se e di që paralelisht me studentët, keni edhe pse s'kanë qenë studentët e ju i direkt, për shumë, po paralelisht me studentët, emocione kanë edhe profesorët, si po dalin ata. Në fakt, e kemi shiu shumë, po vrejët që, do të thotë po vrejët ajo, aj gepit që kemi pas në mos realizimin e koncerteve, në venteve artistike, edhe e kemi shiu, po, ishte shumë bukur, edhe po presim të ashtë sonte edhe nesër të shojmë. Besoj që dhe t'jam bukur. Si vlerësoni studentët? Janë student të mirë, janë student që për vërtet prej pasionit të tyre kanë zgjedhur për studiuar muzikën, janë student të zellshëm, janë student të garave, si që thamë, para kishtë futeshim në këtë intervist, kanë qenë në Rusi disa prej studentëve, kanë fituar vendin e 4 dhe është
mrekulli 4-5 aty jemi diku në fjalë. Po, kështu gjëra shumë të rëndësishme ndërkombëtare. Pikërisht në vende të rëndësishme ku është tradita, muzika është traditë dhe vende të njohura me pjesëmarrje të shumë shteteve në barë botës. Faktikisht në fakultetin e arteve zakonisht vijnë student nxënës të talentuar, do të thotë që veç e kanë talentin dhe e dinë çka doin prej vetvetes. Shumë specifik si Dhe pastaj aty bëhet diferencimi, dikush punon më shumë, dikush punon më pak, dikush ecë për para, dikush ngec rrugës. Dikush e kupton që nuk është as lehtë. Po. Se lehtë është me pa dikon skenë duke interpretu, mandej ma fshkyrës me qenë si ai. Kërkohet një disiplinë e madhe, kërkohet punë, kështu e çdo ditëshme ka 4-5 orë, nuk është lehtë realizohet. E po, kur jemi te gara, do me thonë, muajin e fundit, ndoshta një muaj gjysmë para, kam fillu studentët marrin pjesë në përgara ndërkombëtare, kanë marrë pjesë në gara që janë organizuar në Shkup, Polihimnia, pastaj në Shkodër, garat Pjetër Gaci, dhe së fundi, dy studentë kanë marrë pjesë edhe në gara që janë zhvilluar në Rusi, International Online Competition, nëse zgaboj, janë Kosovar Arifaj dhe Recep Karaci, klarinet, tëtë Kosovari ka marrë vendin e 4-të, dhe Recepi ka marrë vendin e 5, janë të student të profesor Fatbar Gashit. Në, çfarë instrumente? Klarinet. Të dytë në klarinet, po. Dhe është me të vërtet një sukses i madh, me që e dim që Rusia ka një traditë të madhe muzikore, qoftë skenike, qoftë garuse, dhe është me të vërtet ka qenë një satisfakcion i madh për të gjithë ne, si staff, si student, si kolegë, që ata me nasjell këto dy çmime dhurat për këtë fund vit. Absolutisht do tregon si më thon, tregon për punën, për kushtimin që është aty apo jo në universitetin. Po, bëhet një punë e madhe, bëhet një punë e madhe, është një staf do të thotë jo shumë i madh i pedagogëve, po është një frym shumë pozitive mbrenda dhe është një ekziston një dëshirë e madhe për të çu proceset përpara, do të thotë për t'u treguar sepse është universitet i ri, është një si e re dhe patjetër që ka nevojë me u dëshmu. Definitivisht. Dhe po ja del mirë. Ndryshe, pamundësi. Java artistike studentore është edhe obligim për studentët apo ju e bëni për çef këtë koncert? Jo, nuk është obligative, thjesht për zgjedhën student, do të thotë që janë krahas provimeve që kanë natyrisht. Po, është një karkesë shtesë sepse tash fillojnë edhe provimet. Edhe java artistike, do të thotë, është një ngarkesë shtesë, po definitivisht edhe satisfakcioni pastaj është i madh, pasi që po kryen studentët Duart Rokitjet, kritikat e mira, krejt ato e kanë. Edhe me mësu me skenë, absolutisht duhet me adaptu me skenë. Po, është, do të thotë, është patjetër. Ajo është diçka që ata kanë nevojë me. Profesor, edhe fakti, domethënë, kush janë studentët e këtyre drejtimeve të muzikës e të solokëndimit? A janë kryesisht të regionit të Dugaxhinit për shkakun që e kanë edhe më afër fizikisht dhe kanë këtu drejtime aty? A ka edhe tazëm nga pjesa shqiptare tazëm e Malit të Zi që gjithashtu e kanë afërsi më të madhe ose kush janë studentët e juaj? Do të thotë kryesisht në numri më i madh i studentëve është nga Rafshi i Dukagjinit. Tash nuk është se kam dhënë atë sakta këtu, por ne kemi edhe student nga Shqipëria, konkretisht kemi nga Tirana një student që studion saksofonin në fakultetin tonë. Pastaj ka pas më herët edhe nga Mali i Zi, nga Maqedonia, do të thotë përfshihen nga të gjitha trevat e rajonit. Ka student, nuk po them që në numër të madh, por ka. Kushtet e punës patjetër me piano, ndryshe nga ajo që na the paraprakisht se në solo këndim janë vetëm 3 studente? Po, do të thotë viti, si vjet është viti i parë që kemi pranuar student në drejtimin e solo këndimit dhe kemi 3 studente, do të thotë që kanë filluar si vjet me profesoreshën Besa Berberi me punu në këtë drejtim. Do të thotë nuk kemi ende gjinisë mashkullore, kemi vetëm gjinisë femërore. Po presim në vitet në vazhdim ta paraqiten më tepër. Gjithsesi, tentoni me ata studentë që janë jo shumë në numër, por megjithatë ka cualitet për vetë. Në drejtimet e artëve gjithmonë është numri i kufizuar, edhe ashtu nuk punohet me shumë studentë. Punoni shumë dhe për të nxjerrë cualitet. Ka qenë numri i vogël i studentëve dhe i nxënësve në përshkolla. Kujtohet edhe vetë. Këta studenta janë kryesisht nxënës të shkollave të zëm të muzikës që kanë një edukim të mëhershëm muzikor ose fillor ose edhe të mesëm. Apo normalisht duhet ta kenë apo jo? Kështu do ta bëja një sqarim se deri vonë kemi pas edhe drejtimin edukim përgjithshëm në muzikë, do thotë ka qenë drejtim ku kam pas të drejtë me apliku edhe studentët që nuk kanë njohuri para prake muzikore, ndërsa tash është fuzionu programi dhe kemi dhe të edukim në muzikë,
po ashtu do thot edukimin në interpretim artistik, mund të paraqiten edhe studentë që nuk kanë përgatitje muzikore, por që duan ta bëjnë në instrument të mundet, apo jo? Jo në instrument, jo në instrument, po flas për drejtimin pedagogjik, po që patjetër duhet një bazë ta kenë paraprakisht. Kështë rekomandimi si është? A duhet ta ketë një edukim apo dikush e ka një aftësi dhe mundet të mund të ketë në zonën e gjimnazit? Student që kanë aftësi, do të thotë, dhe që tek vuni ka zbuluar ndoshta. Nuk do t'i privonim nga e drejta për me u zhvillu matutje. Po përgjithsisht janë studentë që dalin nga shkolla. Ja, po normalisht, për shkolla mes me muzikës dhe pastaj vjojnë studime. A e pyesi profesorin edhe për koncertin e vet se nuk na vjetet kohë mandej. E kishit një koncert shumë të rëndësishëm në Bullgari. Sofia, edhe diku tjetër mandej. Po, po, më në fund po fillojmë me frymukët në këtë aspektin koncertal dhe së bashku me dy kolegët mia, pra Vera Hoxha Bryma, pianiste, dhe Besiana Mehmeti, këngëtare, jemi duke planifiku me mbajt një koncert në Sofje me datën 27. Jemi ende në procesin, unë jam në procesin e marjes së vizës, shu që po presim që... Ose ceremonin veta e marja e vizës. Për Bulgari po shpresoj që me malet po shpresoj, po. Kështu që jemi në... është një program që është, do thot, një pjesë që është lujt maherët edhe është një pjesë e re. Kështu që jemi në proces të përgatitjes. Ja, vepra shqiptare që po doni me i prezentuar tja, po është kombinim? Do të thotë është program i larmeshëm. Ka vepra shqipe dhe ka vepra të kompozitorëve të huaj. Është duo piano, do të thotë unë së bashku me kolegën time do të luim disa vepra të duo pianistike, po ashtu do të ketë solo edhe Besiana, kolegja jonë, solo këngëtare, edhe ajo do të ketë disa pika me cila do të prezentohet. Do të thonë, koncerti do të mahet me datën 27 dhe do të jetë një koncert tjetër në një qytet tjetër bulgar me datën 29 qershor. Në fund në këtij muaji, pra. Në fund shumë afër muaji. Po, po, afër jemi afruve. Pa, super. Ndryshe shumë shkurt, çështje sekondash. Çka do të luhet sonte dhe nesër shpejt? Në javën artistike? Po, sonte marrim pjesë do të klasa e trumpetës, flautës, solo këndimit, pianos. Nesër do të jetë kori orkestra dhe orkestrat musafire nga Universiteti i Prishtinës dhe Tiranës. Dhe Tiranës, po. Që kanë koncert, a munden publiku tash i pejës ose dikush nga Prishtina me ardhmë ju përcjell? Po, patjetër. A duhet me rezervu biletën më herët? Nuk ka nevojë për rezervim, salla është mjaftueshëm e madhe. Ka vend me këto restriksione? Po dikun duhet tiket 400 ulse nëse zgaboj, do të thonë 200 vetë. Ta është, besoj se është. Shumë suksese profesoresh. Faleminderit juve për hapësirën që po na jepni për të vu aktivitetet tona. Me shumë kënaqësi sa që ka aktivitete të tilla, me shumë kënaqësi e hapim derën për me prezantu para publikut ton. E nuk po e zgjasim atë për të ndryshuar shikues, por shkojmë një herë në kanalin e tretë, është koha me ndjekje edicionin e dytë të lajmeve për sot.